Jemi rikthyer në pjesën e 6 të emisionit, ku kemi rubriken për shëndet edhe ushqime të shëndetshme. Ne kemi zgjedhur një temë interesante për ta diskutuar, që janë këshilla për ushqim të shëndetshëm. E kemi trajtuar edhe në temat, edhe në rubrikat të mëhershme. Në fakt është shumë e vështirë, është pak e vështirë për të mbajtur një regjim të shëndetshëm dhe për tu ushqyer shëndetshëm gjatë gjithë kohës, për shkak të edhe angazhimeve që mund të keni, që herë pas here mund të devijoni, por e rëndësishme është që shumicën e kohës, të paktën 90% të ushqeni shëndetshëm. Po, dhe në segmentet e mëparshme të këtij episodi live, ne po flitim në fakt edhe për efektin e çokoladës te njeriu, që është antidepresive, po flitim edhe për faktin që në bazë studimeve është arritur në përfundimin që mund të bëhet ushtrim gjimnastikor, stërvitje, ecje, jogging, mund të bëhen çdo ditë, dhe nuk keni pse të kufizoni vetëm mëngjes. Këto janë studime që janë bërë nga njerëz të cilët i dinë shumë me saktësi, dhe po ashtu lidhej diçka që ne thamë në segmentet e mëparshme, se ky emision i ndërlidh momentet. Folëm edhe për atë pjesën ku njerëzit konsumojnë fatkeqësisht kafe shumë edhe pas orës 3 ose 4 të pasdites, dhe kjo është gjë e keqe sepse duket sikur nuk pengon, po në fakt e pengon gjumin. Dhe njëta gjë vlen edhe për soda, si njëta gjë vlen edhe për snacks, si njëta gjë vlen edhe për çimçakiza, në fakt vlen njëta gjë sepse lvizin komplet muskujt dhe tregon një impenjim që nuk duhet jetë aq i madh në atë lloj orari. Ka probleme edhe me dhëmbë të gjithë. Po, sigurisht. Prandaj është edhe mirat që njerëzit në vend këtyre konsumojnë karrota. Kështu thuhej në studimet që kanë dalë. Tash se sa janë njerëzit gati të konsumojnë karrota dhe të lënë kafe në pas orës 3 ose 4, nuk dihet, por të paktën të përpiqen. Mirë, disa studime kanë gjetur në fakt se të ngrënit e një diete të shëndetshëm mund të ndihmojnë për të përmirësuar gjithashtu shëndetin tuaj mendor. Ushqimi i trupit dhe trurit ju vënë në një pozitë më të mirë për të përballur me sfidat dhe për të nxjerrë sa më shumë nga dita juaj. Edhe në fakt ushqimi shëndetshëm, sepse të gjithë mendojnë që është vetëm për shëndetin fizik, gjithashtu është shumë i mirë për shëndetin mendor. Shumë e rëndësishme kjo, sepse duke konsumuar brumra, ushqime të pashëndetshme, fast food ndikon shumë në trurin tuaj dhe në mënyrën e të menduarit, në fakt. As diskutohet e pjesë, po unë mendoj që është një fazë e jetës njeriu ku në fakt lejohet eksperimenti me ushqime, dhe kjo është sigurisht faza e qenërit student, aty ku dhe nga pamundësia për të ngrënë vaktet mira, edhe nga pushimet mes orëve, po edhe nga arreti shoqëror i cili një farë mënyrë ta dikton, thojza, shkuarjen e shpeshtë për klube, që kryesisht është gjë e mirë, jo gjë e keqe, pavarësisht rasteve kur është gjë e keqe. Njerëzit kanë një frikë që të hanë keq, pastaj siç dihet edhe të paktën në Tiranë dallohet shumë qartë që shumë afër fakulteteve ka edhe këto pikat e fast foodit e pizzerit, të cilat japin mundësi studentëve për një ushqim të shpejtë, por që në fakt nuk është i mirë. Dhe kur bëhet në shumicë pastaj kjo gjë, është shumë e vështirë për ta ndalur, por ideja është që kur filloni marrëdhënie pune, ta riformuloni këtë në mënyrën e të menduarit për të ngrënë dhe ta ripoziciononi veten nëpër ambiente të tjera ku hahet bukë, sepse edhe në punë njerëzit, në fakt nga intensiteti i lartë, po shumë herë edhe nga mërzia, duhet thënë kjo, zgjedhin të hanë ushqime që nuk janë të mira, sepse prapë i kanë shumë të shpejta. Po në fakt kjo nuk është gjë e mirë, dhe sigurisht duke llogaritur faktin që shumica për ju punoni ulur, kjo është gjë e keqe, sepse duke jeni pasiv dhe nuk keni energji. Jeni pasiv dhe pastaj është edhe mërzi shumë e madhe, në momentin që rrini të ulur, edhe ne këtu kur rrim të ulur, bile shfrytëzojmë faktin që të lëvizim sa më shumë kur kemi hapësirë publicitare, jo me njerëz që kanë të një kozgjatje më të madhe se sa kemi ne, dhe ai është fakt është problem. Prandaj pa dashur të bëjmë moralistët, do ishte shumë mirë që të rimendoni formën se si përzgjidhni ushqimet. Mirë, ne do japim në fakt disa këshilla bazike, por siç e kemi thënë, shpresojmë që në emisionet e vazhdim
Dhe kemi specialisht të fushës ku mund të japin këshilla të vlefshme për ju. Një këshill interesante është që gjithmonë të hani mëngjes dhe të përpiqeni të përfshini qumshtin ose kos, bukë të zezë dhe fruta të freskëta. Në fakt e kemi përmendur shpesh, por jo vetëm ne, edhe specialistë të fushës që mëngjesi është fakti kryesor i ditës. Që do të hani shëndetshëm me bullok dhe me produkte bio dhe të mira. Shumë rëndësishme kjo pjesë, në fakt, po jo lidhet edhe me mëngjesin vonë, për shembull, varet edhe se sa i frekuenton ato orët e para. Lasim që thunë, se kur je fëmijë, sigurisht ta në mëngjes, po kur je në gjimnaz, pak dhe mua më ka ndodhur, kështu që e larsh mëngjesin, sepse përtoja të zgjohesha për t'i kur në shkollë, dhe kjo ndikon të edhe në faktin që dhe të bëdesha gati shumë shpejt. Por mire do ishte që kjo të mos jetë vetëm në këtë nivel, po të ri zhvillohet për mirë në momentin që futeni në universitet, aty ku një pjesë e juaja e ka mësimin pas dite, po një pjesë e ka mësimin edhe para dite. Dhe në momentin që është mësimin para dite, sigurisht është një impendim tjetër universiteti dhe është edhe faza e fundit e të shkolluarit. Dhe duke qenë i tillë, sigurisht që kërkon që mëngjesi të jetë i pranishëm, duke patur parasysh edhe logjika thjesht çon në përfundimin që në momentin që kemi ngërë mëngjes edhe ato kafet pastaj që pijmë gjatë ditës ose pije tjera kur jemi në për klube të rrotull shkollës, të mos bien stomak kaq shkëç por të ketë edhe një lloj amortizimi. Mirë, një këshill tjetër është që ju të pini shumë ujë gjatë ditës. Disa persona në fakt nuk pinë ujë mjaftueshëm dhe kjo është shumë e dëmshme sepse dehidratoni, por pas kësaj të pastaj shkakton edhe dhimbje të kokës edhe problematika të tjera. Gjepjeja ujit edhe mbajtja e një sasie është shumë e domosdoshme në përditshmërinë tuaj. Shumë dakord jam. Mirë, një këshill tjetër është që të shmangni pijet me gaz dhe ushqimin e shpejtë, të pashëndetshëm ose mezet. Po, mezet janë në rast të dasmë, shpirtë. Ose të paktën t'i kufizoni, ajt sa mundeni. Po, mirë do ishte në fakt, po edhe pijet me gaz janë tërhecëse se njerëzit zgjedhin diku pijet me gaz ose pije alkolike, po alkooli është i dëmshëm, pijet me gaz janë dëmshme dhe njerëzit pastaj aty e humbin dhe thonë një jetë kemi, who cares, edhe i lëshohen pa duar, por... Në fakt të pijet me gaz është mirë të zëvëndsoni me lëngje të shëndechme dhe lëngje fruta që janë shumë herë më të mira edhe më të shëndechme se pijet me gaz. Ekzistojnë edhe disa jokes që njerëzit që prodhojnë pijet me gaz vetë nuk i konsumojnë. Mirë, një këshill tjetër është të planifikoni ushqimet përpara dhe përpiqeni mos ta lini blerjen e ushqimeve derisa të jeni vërtet të uritur, sepse në momentin që ju e lini në këtë fazë, atëherë domosdoshmërisht do bëni do ushqeni me fast food. Ose do blini gjërat jo çaka në momentin që jeni në panik për të bler ushqimin. Një këshill tjetër është të vëni qëllim për të pasur 5 ose më shumë servimet të frutave dhe perimeve në ditë. A se diskutohet kjo pjesë, janë edhe sugjerime shumë të thjeshta që njerëzit kanë përshtypjen për përgjithësi vin, por për arsye të intensitetit të veprimeve, zgjellin të mos i bëjnë dhe pastaj kur ka smundje kujtohen dhe po ndoshta problematika është e vështirë për të rregulluar. Është interesante është që shumë vitamina nuk mund ta zëvendësojnë dot pjesën ushqimore, kështu që çdo lloj problematike shëndetësore e shëndetit, edhe smundjeve të ndryshme, por edhe e shëndetit mendor vjen nga ushqyerja. Është shumë e rëndësishme. Vjen nga ushqyerja dhe nga mungesa e neglizhencës për ta aplikuar një gjë të tillë, ashtu siç është edhe mungesa e neglizhencës që duhet të ekzistojë për të rregulluar ambientin për cilin folëm edhe në pjesën e parë ku zhvillohet edhe maratona aktivitetit tjera, cilat sigurisht kërkojnë një mjedis më të pranueshëm për t'i zhvilluar. Mirë, një këshill tjetër është të hani ushqime të pasura me omega 3, sardele, salmon, arra dhe tartuf. Salmoni është edhe i mirë. Po. Edhe e bindur që shumë për ju shihni edhe fanca të peshkut. Nëse jeni, aplikojeni sa më shumë të mundeni sepse vetëm pozitivitete vinë nga ngërënja peshkut. Plusisht i shëndetshëm edhe për pjesën e trurit të hash peshk. Mirë, këto ishin disa këshilla
bazike të thëna nga ne, që në fakt ju edhe mund t'i dini, por shpresoj që t'i praktikoni. Ne jemi këtu për t'ja rikujtuar në fakt, në mendi që nga dhe gjoni, dhe që të ndërgjëconi të hani shëndecham. Në dhe shkruani në komente se cilë është lloj peshku që preferoni përveç salmonit dhe mund të diskutojmë dhe të shohim në qovë se është edhe në llojet tonë të preferuara dhe pse jo, një pjesë juaj e cila i jeni dhënë pas këtij lloji ushqimi mund vini edhe në studio dhe të diskutoni me ne për episodet veçanta që lidhen me këtë ushqim kaq interesant. Mirë, ne do shkëputemi për një hapësir të shkurtër publicitare, do rikthehemi në pjesën e 7 të emisionit, ku do trajtojmë rubriken për rrjetet sociale, kemi zgjedhur një temë shumë interesante për ta diskutuar këtu në studio. Mos e humbisni dhe qëndroni me ne.